Autor, studiuesi, gazetar, ka përpjekje titanike për të joshur. Ti, nuk je një zë i cili krijon një influencë, krijon një rrymë, krijon një mendim, krijon një lobim, le të themi. Po, më thonë të gjithë që ke të drejtë. Po nga ana tjetër do më hapi votën, më do të hapi votën. Jo, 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 jo. Ti nuk e dal për votë, për të influencuar në mendim. Jo, nuk e influencon. Thjesht ne influencojmë në pikën që a po kështu është. Ne nuk e kishim menduar, na tha mirë Curi, na tha mirë Grida. Po nga ana tjetër kur shkon momenti i votës, do shkojnë sërish tek instituti i tyre. Nuk i dinë dot njerëzit nga instituti. Arjan, është kultura, edhe arti dhe filozofia, është përpjekur me mira vite. Nëse do të ishte kështu si njerëzit nga instituti, nëse do të ishte kështu si ti, megjithëse do të nesh marsh në këtë nivel. Atëherë do të ishte shumë tablo fantastike se të gjitha media do të kishin liri absolute mediatike në Shqipëri. Nuk do t'i trysnonte askush për të. Mos kishin fare influencë mbi votën, se që është finaliteti i pushtetit. Jo, media nuk është individ. Atëherë do bie që mediat nuk do të kishte këtë trysni nga cili do pushteti djathti, majti, qendrës, çfarë të duash ti në këtë Shqipëri, mediat kanë pasur presion nga pushtetet. Kan pasur, po jo mbi jo të kenë ndikim mbi intelektualët, të kenë ndikim mbi masat. Ore, dhe media, media di se si ta ketë dikimin me masat. Në të cilën po intelektualët po pra, javin një opinion. Po pra, studio ta marrin. Apo jo. Po. A, dhe nëse media do të ishin kaq të lira që duke lënë më njëan politikën, politikanët s'ka nevojë të edukojnë, siç po thotë Irisi. Po. Se nuk janë edukues më, nuk janë rol më. Po mirë, hapi ti te media që po jemi neve. Vënd... Videot apo emisionet që i drejtohen trurit, hap dhe videot apo emisionet që i drejtohen instiktit, pjesës. Barku e poshtë. Jo, jo, po cilëm këto se që bëjnë mediat, se këtu nuk kemi një emision për mediat. Ka media shumë cilësore, ka dhe media më dytësore. Ka media lokale, ka media qëndrore, ka media të frimi, ka media politike dhe mendimi. Do ndiqet me shumë entertainment ti pra. Por ajo që duat të them është kjo. Cila do që ofshin këto media, një gjë që kanë gjithë raportet që ju që të gjithë e dini, ndërkomtare është që liria e mediave në Shqipëri ka 31-32 vjetë që raportohet si problem. Që gazetarët, sindikatat e tyre nuk arrin kur të shkojnë në nivelin e lecemi decencës dhe respektit, sepse pushteti nuk e lë media në lirë. Di pse? Sepse ka shumë rëndësi mënyra se si ti flet, unë flas, ne të gjithë flasim për... Okej, ti vazhdo bëjmë një hilistin, por nuk do të marrë më pastaj. Jo, po duhet, s'ka problem. I vetmi interesi imi është të them mendimin tim lirshëm. Por prandaj do të marrë. Mediat luftojnë nga politika se u zbulojnë skandalet, u zbulojnë koncesionet, po, u zbulojnë parat e vjetra. Dalin, sot të nuk dalin është problemi se ne flasim intelektualisht dhe do të prishim imazhin. Se kanë fare problem me atë pjesë. Skandale sot të dalin me Facebook, me portale, të dalin, por ndryshe ta denoncoj topi një skandal, ndryshe ta denoncoj një profil Facebooku. Ëndra e politikanëve këtu është Aldous Huxley që me më e bukur botëve që të mbajnë rrallë, të ndjen të lumtur, më mos pyesin. Në? Po të shikosh ka dy ekstreme, për shumë. Berisha është politikan i mesajëve të forta, këmgullus, e di që ajo që po thot mund mos jetë e vërtet, por nuk heq dorë dhe i ka ekstreme. Për shembull, okay, si po patëm njëherë një betejë reale elektorale Rama Berisha, patëm një nano Berisha, për shembull, një debat. Kush do ta fitonte sipas teje? Nuk e llogariz dot sepse janë dy anë njerëz medalje, janë dy anë njerëz medalje. Jo, jo. Duket sikur janë larg, po në fakt Rama në fillimet e veta ka qenë qartësisht një imitues i Berishës deri diku. Por vetëm me një lloj bisturie më të kujdesshme. Megjithatë, Berisha njeh dhe i drejtohet atyre që thot Curri që e di shumë mirë që ato që po e dëgjojnë do ta ndjekin sepse autoriteti vlen më shumë se dia. Më thon bindja, më thon. Me atë luan, thuat. Ai luan me bindjen dhe për shkakun këmbgul. Mbi fjala. Ai i bëri përshtypjes se Berishës për shkakun që nuk e kishe vulën, ai del, thot jam kryetari i Partisë Demokratike për ditë dhe sot ke një Berish pa vul. Që e njohim për kryetar të Partisë Demokratike dhe një lëvizim bashkë me Vulp që i drejtohen shumë pak si të tillë. Pra sepse ai ditë të nguli Gozhdën në vazhdimsi në të njëjtën gjë. Unë më mend 190-të më shumë, unë nuk më vason, ai thotë që kjo është betejë më e rëndësishme e shqiptarëve. Ka 190-të më shumë thotë. Sa herë ka thënë? Kjo është diktatura më po pra dhe mua që besuar, gjithmonë është besuar. Ka 30 vjet që e dëgjoj them, ku ku ti drejton? Faktikisht ato njerëz që dëgjojnë kanë nevojë ta dëgjojnë sepse mendojnë se çdo moment, se ka një moment ma, kultura të fortit jeni betejë. Morën ti një betejë të madhe. Kultura të fortit. Janë turma që duan prisin e tyre, si kundër prisi në këtë rast Berisha ka nevojë për turmat, ashtu edhe turmat e kanë nevojë për prisin e tyre dhe në këtë rast identifikohen me Berishën. Rama ka tatjen dhe tatja është dehumane, është një shumë domethënë e diskutueshme në raportin e ligjërimit.
dhe po ta shohësh nuk ka debat. Më më kush ka debatuar, domethënë ka qenë shumë e vështirë sepse në përgjithësi gjuha e Ramës është tallse. Dhe kështu ai largon çdo lloj debati real mbi atë që do të thotë. Tani Gimi, për të qenë profesionist në këtë diskutim deri diku, ai sa mundemi. Ramës unë ja dalloj leximet e Nolit, ja dalloj cinizmin e policës, janë të dyshëm të zuar. Nuk ka diskutim që janë të xhuar, do ishte në çmenduri thonim që këta dy njerëz që kanë mbajtur pushtetin 30 ca vite janë. Po nuk e përdorin me publikun. Po pra, as Berisha as Rama. Berisha fare. Se Rama gjithsesi është në gjendje të bëjë një podcast, flasë 1 2 3 4 5, Berisha besoi e ndaloi podcastin Lela. Mos gabohem. Se filloi fare. E nisi, e ndaloi. Pra Rama tregoi vetëm historinë. Tek Rama dhe në fjalimet në parlament ti dallon gjuhën e Nolit, gjuhën e Konicës, le të themi një ndërhyrje për këtë që bën. Tek Berisha dhe këtu do të ngacmoj. Tek Berisha, unë nuk e dalloj dot për shkak, nëse do të ishte kulturalisht apo le të themi tradicionalisht vijim i një le të themi rrymë të mendimit. Nuk shoh fishtën. Nuk e dalloj. Nuk shoh kreshnikët e eposit. Pra nuk arrit të dalloj, shof ato që thot Gimi, autoritetin, por nuk shof si një pjesë e një legasie që vjen nga një frym, nga një mendim i shkruar e tjerë. Shof Sali Berishën si individ. Sa ke palexuar një gjë të Ramës si dikur që drejtohej me një letër me politesë. Ai kuptoi që kjo gjua, është ajo që thot Curi, i drejtohet shumë pak vetëm. Atë ç'a bën? Shiko, njerëzit i pëlqen tallja. Pra, njerëzit i pëlqen që ti ti vesh në lojë, njerëzit i pëlqen Duart Turkasin, se kur përdesa Duart Turkasin. Se cinizmi i Konicës ka pafund tallje. Jo, shiko. Ka dhe më thellë. Humori është elitare i Konicës. Humori është elitar. Tallja është dehumane. Çfarë pse ti e konsideron të Ramës tallje kur flet për Demin dhe për atë gruan, ajo është tallje në atë moment. Po ky është një regjistër tallje. E ka bërë në raporte politike, e ka bërë me kundërshtarë, e ka bërë pra, do të thënë, të gjitha gjuhët kanë shkuar në atë pikë sa ai tashmë i drejtohet një publiku krejt tjetër nga ajo që Edi Rama në fillimet e veta shkruante apo fliste apo kur erdhi si ministër kulturë apo kryetar bashkie. Unë mbaj mend në parlament, ka pasur një moment, një fjalim. Ati i mbeti sopata. Pritje. Dakor, si imazh. Ja, i mbeti sopata. Po i mbeti dhe ajo pra, shumë i kanë mbetur në fakt. Edhe goditja në kohën që ishte kryetar bashkie. Ajo edhe me megafoni, nuk ka bir edhe megafon. Imazhi i kanë mbetur. Po ta marrësh sot Ramën, sopat në megafon. Ato janë dy. Po pse si kanë mbetur dajra? Dy ligjërime. Ajo me dajra. Aty janë. Nuk i kanë mbetur, ai kanë mbetur autobusin, timoni ata imazhe, ata ato. Po nuk themi që ky është ndryshimi mes të dyve, ju lutem se i po e keni sjell aty tek diçitura që duhet i vë kësaj tabloje. Që Berisha është një personazh që të paktën i pëlqen të përcaktoj ngjarjet. Pra është politikan i ngjarjeve, Rama për mua është i gestikulacioneve. Pra bën shumë gjeste. Bën shumë edhe podcasti. Tani Berisha i rrethuar ashtu siç ishte me atë goditjen fizike që mori, pastaj po deshet dhe këtë goditjen të cilën me cilën është duke u mbrojtur aktualisht të gjyshit etj.